hajde ma shpejt kallzom, kush je ti edhe çka bën me jetën? Ku gjë, heq paj. Heq ku gjë, ri e shijoj jetën. Që? Po, s'du mu bo, s'du mu bo pjesë e sistemit. Kom pare boll, din me hungër lop, po nuk du mu konë rob i saj. Edhe unë i krejt i bëj për shoqni. Që, edhe për Liridonin, a? Sidomos për Liridonin. Okej. Qa ta merr mendja ty që mu më pëlqen Liridoni? Punë e madhe që të pëlqen Liridoni. Ki me prish djalin. Dije, që ju, kur hini shoqni, e prishni krejta shoqni, apo din? Edhe shtetin e prishni ju. Qyre? Që ju del një farë dragoni prej gjyksit, nuk e di çka puna juj, kështu e luftën e tretë botnore, një gru ka me nis, ma e men qa po të thëm. Nga mjeti dënzhe franquzi. Ma të gojen mirë kur fol me mu. Se nuk e ki iden qysh di mu transformuane. Një ide, unë nuk e po të për të keq. Nuk e pate për të keq? Shumë vonë për mu pendu. Hajde që ti durt. Që ti durt, shpejt.